Rritja fluksit të vizitorëve dhe turistëve në plazhin e Shëngjinit ka sjell domosdoshmërinë e vënjes në funksion të qendrës shëndetësore në këtë plazh. Drejtori i shëndetit publik në Lezhë, Arben Ristani, rrëfen se qendra shëndetësore është e pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme dhe do të jetë në gatishmëri 24 orë. Është caktuar në zona turistike e Shëngjinit me vendosjen e një shërbimi vetëm për turistat, duke vendosur edhe sinjalistikën përkatëse për të orientuar gjithë turistat, e cila është e pajisur me medikamente, me 7 vizitash dhe është e pajisur me 2 mjek 12 dhe 12 orë, pra 24 orë shërbim dhe infermiere për këtë. Ndërkohë, Drejtoria e Shëndetit Publik ka koordinuar punën me Institutin e Shëndetit Publik dhe Autoritetin Kombëtar të Ushqimit për mbarvajtjen e sezonit turistik.